Dhe pyetja është një vetme, çfarë do të shohim në ditët e ardhshme, por që të arrim aty do të kuptojmë se çfarë ka ndodhur ditën e djeshme, miqtë dashur. Dhe për ta diskutuar se çfarë ka ndodhur dje, kemi Gerti Bogdanin, besoj është një emër që sot paktën nuk ka nevojë për prezantim, një nga kandidatët zyrtarë të primareve në Partinë Demokratike. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Gjithashtu është edhe zoti Bledi Kasmi, një tjetër personazh që nuk ka nevojë për prezantim, por për procedurë duhet themi është kryeredaktor gazetës Rilindja Demokratike. Zoti Kasmi, mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes zoti Kasmi. Përshëndetje. Tani e thamë në fillim të emisionit që dy ngjarje ndodhën ditën e djeshme, të cilat priteshin, por nuk surprizuan askënd. Grupi Ali Behaj fraksionin e ktheu në skizëm në çarje të TPD-s dhe Bayerni me Interin patën një rezultat që nuk prodhoi asnjë tronditje për askënd. Çfarë bëri dje Ali Behaj dhe mbi gjitha pse mbajti atë qëndrim, ndoshta për arsye që ende nuk i dim apo nuk mund t'i marrim me mend? Zoti Kasmi fillimisht. Unë mendoj që nëse do të kishim një vullnet të mirë për të arritur një kompromis në bisedimet për të bashkuar një grup deputetësh, një grup tjetër deputetësh, bisedimet që në fillim nuk kishim se të ishin shumë mediatike. Do të ishin një bisedime që duhet të zhvilloheshin brenda zyrave të Partisë Demokratike për të gjetur një kompromis. Fakti që ato bën publike për mendimin tim kanë qenë që në fillim të stisura dhe me qëllime të caktuar për të faktorizuar element brenda këtyre deputetëve të cilët kishin humbur çdo lloj interesi publik. Dhe për të faktorizuar dhe për të rikthyer edhe një herë në qendër të vëmendjes së opinionit publik. Për mendimin tim, të gjitha ato bisedime të bëra me zhurm të madhe nga njëra palë, synonin vetëm zgjatjen e një krize inekzistente brenda Partisë Demokratike. Nuk ka krizë brenda Partisë Demokratike. Nëse do të kishte krizë, do të shikonim që kjo do të pasqyrohej tek demokratët. Por faktikisht sot demokratët janë bashkuar. Ka një grup deputetës i cili është ndarë nga pjesa tjetër e deputetëve dhe që kanë probleme me vetë demokratë. Unë mendoj që edhe propozimet që u hodhën aty në tavolin nga grupit tjetër i deputetëve ishin komplet anakronike, ishin komplet të tejkaluara nga zhvillimet politike në Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk mund të kthehet prapë aty ku ka qenë për para një viti, ku vendimet merreshin në tavolina dhe poshtë tavolinave lëvizin zarfat. Ndërkohë që sot Partia Demokratike është orientuar ke vota e lirë dhe vendimarrja i takon demokratëve. Kjo ka ndodhur dhe besoj që nuk mund të ketë kthim pas, ndërkohë që këto kohë që janë shpenzuar me deklarata publike në lidhje me këto bisedime, unë i konsideroj kohë e humbur. Zoti Bogdanë, për ju? Shiko, ka një gjë kur ulesh të negociosh dhe të diskutosh marrëveshje, nëse qëllimi është interesi i individit, interesi personal, dhe nuk është interesi i qytetarit, pa diskutim që do mbrish në këto situata si dita e djeshme. Pra, përsa ko bëhet fjalë për interes individesh, interesa personale, nuk ka se si të ketë marrëveshje dhe vazhdim për para. Ajo që është rëndësishme është duhet vënë interesi i qytetarëve për para. Unë kam thënë dhe më pare, kam thënë prej kohës që nuk duhet flitet për emrat përveshëm, nuk duhet flitet për ngjyra bardhë blu, duhet flitet për ngjyra kuqezi. Se sot kjo nuk dëmton vetëm demokratët, do dëmton qytetarët shqiptarë, sepse demokratët dhe shqiptarët sot ka nevojë për shpresë. Konvergojnë interesat. I konvergojnë interesat, ka nevojë për shpresë, ka nevojë për ndryshim. Që unë do thaj që kjo e dëmton pa diskutim fushatën e arshme, por jam i bindur që demokratët në bazë, antarësia e Partisë Demokratike, janë të bashkuar dhe do jenë të bashkuar në fushatën elektorale. Në zotë Bogdani. Pa tjetër. Çështja është këtu. Duket sikur për ju dhe për zotin Kulliçi ka ndodhur kjo ndarja përfundimtare, nëse mund ta quajmë kështu. Nga ana tjetër, nëse i hedhim një statutit të palës e cila pretendon të jetë negociatore, ata e kanë pasur të parë të le të themi primaren si koncept politike, megjithatë duket se prapë te primaret u ndan. Kanë pasur baza ose të paktën ata qytetarë që përpiqemi me cilët komunikojmë në këtë emision, kanë qenë gjithmonë më të qartë se politika e madhe se duhet ndarë që në fillim nga grupi i Ali Behaj dhe Bardhi dhe Basha. Në këto momente, ky është një lajm i mirë apo një lajm i keq për potencialin elektoral të Partisë Demokratike dhe për atë flas jo vetëm primarit, por dhe kandidatin me cilin do dilin zgjedhje? Në radhë parë, nuk e kuptoj nga mendoni që për mua ka
kam thënë që kanë dalë përfundimisht ndarja, për mendimin tim nuk ka. Ah, nuk ka mbaruar asgjë për mendimin tim. Po s'ka mbaruar dhe për mendimin tim siç e thash. Dhe siç e thash, se kohë ka gjithmonë. Okej. Por siç e thash, ajo që është e rëndësishme është baza poshtë. Ajo siç e thash është e rëndësishme është baza poshtë, demokratët poshtë. Okay. Dhe po thoja para pyetjes tuaj që demokratët jam i bindur që fushatën e arshme elektorale do të jenë bashkë. Pavarësisht se çfarë ndodh në nivelet e larta me kandidat. Po ajo dukesh ajo dëmshme është sidoqoftë. 6 marsi është i treguar, i provuar, kështu që nuk është se sjell një gjë të mirë dalja me kandidat të përpjekja për të pas logon. Dhe kam përshtypjen që këtë e kemi të provuar në Tiranë dhe në qytete të tjera, sidomos kur ke pas kandidat nga e majta. Kur ke pas dhe kandidat ekstra nga djatha, rasti i Zotit Alim Kosova, kishe dy kandidat të pavarur që kandidonin për Balti dhe Velia, dhe që i merrnin Zotit Kosova vota. Kështu që kjo nuk është një gjë mirë. Unë besoj që këto zgjedhje do ketë disa kandidat të pavarur, sepse e vetmja mënyrë se si Velia mund të qëndrojnë pushtet, Rama mund të qëndrojë pushtet, është duke futur patërica të tilla, jo thjesht për çare, se nuk është për çare. Unë besoj që demokratët do jenë bashkë, qytetarët do jenë bashkë. Okay. Por sidoqoftë, për të marrë një numër të vogël votash, do fusi patërica të tilla për ta mbajtur veten në këmbë. Por në fund të ditës, ajo që është e rëndësishme është që demokratët në bazë të jenë bashkë dhe demokratët jenë bashkë me qytetarët shqiptar, duke filluar nga Tirana dhe pasojnë në çdo qytet. Por kjo varet në mënyrë absolute nga kandidatit me cilin ne do i shkojmë përballë këtyre demokratëve dhe këtyre qytetarëve. Ok, Kasmi? Unë besoj që demokratët janë bashkuar, demokratët treguan në protestën e datës 7 korrik se ka vetëm një parti demokratike dhe është ajo që drejtohet në Zoti Berisha. Pjesa tjetër e atyre që kërkojnë bashkohen janë të ftuar që të marrin pjesën e 12 vjetorit, janë sfidat e opozitarizmit që bashkojnë realisht opozitarët, bashkojnë demokratët dhe nuk janë bisedimet në për tavolina. E them dhe njëherë, unë nuk jam për bisedime që zhvillohen në për tryeza, në për tryeza që janë në shtetën të kusionin dhe votës. Ky zhvillim i djeshëm, a e motivon qytetarin shqiptar tjetë me i qartë se këdo mbështes, apo e i prishpun opinionit opozitarit? Unë besoj që e qarëson opinionin opozitar dhe i bënd të ditur ati që Partia Demokratike nuk mund të lëvizi nga ato parime që i ka vendosur vetës me rithemelimin e Partisë Demokratike. Është gjithmonë në boshtin dhe në themelet e kësaj Partia Demokratike është vendosur vota. Vota i është deleguar antarësisë dhe antarësia vendos. Antarësia vendos për zgjedhjen e strukturave, antarësia vendos për kandidatët për deputet, antarësia vendos për kandidatët për kryetar bashkie, antarësia vendos për këshillin kombëtar, për gjitha institucionet. Nuk ka më emërime. Dhe ky është problemi i një pjesë dhe një pakise brenda Partisë Demokratike, e cila duhet të kuptojë se vetëm mënyrë se si mund të funksionojmë brenda partisë është ajo përmes fraksionit. Dhe fraksionin mund të aprovojnë me vota shumë mirë, nëse janë shumicë apo janë pakicë. Nëse janë shumicë, ata duhet të marrin drejtinë në partisë, por nëse janë pakicë, ata duhet kërkojnë të drejtat e tyre si fraksion. Por në asnjë mënyrë nuk mund të imponohen me tryeza bisedimesh dhe kërkojnë 50% të drejtimit partisë, duke marrë të në tavolinë dhe duke kërkuar që t'jenë ata mbi antarësi. Sepse ju e dini shumë mirë se çfarë thonin ata në propozimet që kishim bërë. Këshilli drejtues që ata propozonin duhet ishte me përbërje 50% të tyre dhe 50% të shumicës së demokratëve që përfaqësohet në Partinë Demokratike sot. Pra, dhe kjo shumicë, ky këshill drejtues, i cili do të ishte i emëruar, do të ishte një këshill drejtues me njerëz jo të votuar, kishte të drejtën sipas tyre të rrëzonte dhe vendimet e antarësisë në primarët që do të zhvillohen për kandidatët për kryetar bashkie, sepse nuk interesonte që kandidatët për kryetar bashkie të zgjidheshin nga antarësia, po të ktheheshin po prapë ka ato provuaja të hidhura që kemi pasur deri para 2-3 vjetësh më përpara që lëvizte zarfa. Dhe kjo është një periudhë që për mendimin tim është periudhë e Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike duhet të ndahet përfundimisht nga kjo kohë. E qartë, në fakt, zoti Bogdani, zoti Alibeja i dje shprehur se kjo ishte vetmja mundësi për të përballur me regjimin e Edi Ramës në zgjedhjet lokale. Si e komentoni ju këto? Ishte vërtet mundësie e fundit, le të themi? Apo e vetme? Shiko, në fushat elektorale duhet shkuar bashkë. Unë jam dakord me pjesën më të madhe të asaj që thotë zoti Kasmi,
por si do qoftë, nuk jam dakord me një pjesë. Në teren, kjo e dëmton Partinë Demokratike dhe kandidatët e Partisë Demokratike, sepse çdo çarje, sa do e vogël të jetë, nuk është diçka pozitive, sepse jep një sinjal negativ. Sa do e dëmtoj, sa e rikuperueshme është, kjo është për të parë dhe për të diskutuar dhe do të varet shumë nga fushata elektorale që do zhvillohet, por do jetë një energji e çuar, nuk do thoja dëm, por e çuar në këtë drejtim, ndërkohë që mund ishte një energji e çuar kundër kundërshtarit politik, veliet në Tiranë apo çdo qoftë tjetër në qytetet e tjera. Kështu që pa diskutim që sa më të bashkuar të jemi në fushatë elektorale, aq më të fortë jemi. Megjithatë, unë besoj që do ketë një front të gjerë opozitar në këto zgjedhje të ardhshme. Të gjithë partitë parlamentare dhe jo parlamentare, ose pjesa më e madhe e tyre, pjesa dërmuese, do të jenë në një anë të fushatës elektorale, do jenë krah për krah kandidatit Partisë Demokratike në këtë rast. Dhe kjo sidoqoftë nuk është e mjaftueshme, duhet pa diskutim që në këtë krah të jenë dhe qytetarët e Tiranës për të arritur atë majorancë që është e nevojshme për të sjellë ndryshimin. Dhe këtu të bëhet fjalë jo thjesht për të heqë një kryetar bashkie socialiste dhe për të vendosur një të djathtë, por bëhet fjalë për të ndryshuar konceptin e qeverisjes në qytet. Pra nga një keq qeverisje që nuk e vret mendjen për qytetarët, në një mirë qeverisje që ka prioritet qytetarët, që i respekton qytetarët. Sot Tirana është një qytet që nuk i respekton qytetarët. Administrata e bashkisë është një qytet që nuk i respekton qytetarët e vet. Pra duhet të rikthehet digniteti qytetarëve të Tiranës. Sot Tirana dhe banorët e vet nuk kanë mirëqenie, sepse harxojnë kohën, trafikun, taksat, parkimi, ujë, gjitha me radh. Duhet që modeli i ri të rikthej mirëqenien qytetarëve të Tiranës. Sot Tiranë ndërtohet me një vizion shumë të ngushtë, çdo gjë bëhet me një vizion shumë të ngushtë sot për sot. Duhet të kthehet perspektiva e qytetit, diçka që të bësh për të ardhmen. Dhe kjo është ajo që është në fushatën e ardhshme. Dhe këtë e sjell një koalicion i gjerë, por një koalicion që kanë krah qytetarët dhe është krah për krah me qytetarët. Zoti Bogdani, zoti Kasmi, ka diçka te ligjërata juaj që le të themi më bën pak kurioz. Nëse i rikthehemi deklaratave të djeshme të zotit Berisha, ishte paksa më i qartë për një përpjekje për të marrë vulën dhe flamurin e PD-s, dhe ai në mënyrë eksplicite tha flamuri i PD-s nuk preket. Zoti Alibeja dhe grupi i presin, le të themi, ose disa analistë mendojnë se ata e kanë vulën në xhep nga gjykata, ju është premtuar me sa duket paraprakisht që do e marrin dhe prandaj kanë bërë këtë skizmën ditën e djeshme. A mos ndoshta do ishte më mirë që gjithë ata, le themi që për statut partisë njohin atë të 11 dhjetorit, të mos kenë më pritshmëri nga ky grup? Dhe mbi gjithë, pse mendoni se është e nevojshme në këto momente që edhe ato 2, 5 apo 10 vota, qoftë edhe në nivel politik, por edhe praktik, që ka grupi Alibeja dhe Bardhi, janë të nevojshme për ju? Nuk po flas për ato 2, 5 apo 10 vota. Për ta sqaruar pak edhe publikun. Nuk po flas për ato. Si ju duan ata njerëz? Ndërkohë nga sjellja e tyre duket sikur do ishte më shumë ti thoni qironi. Flavio, ju më jose, nuk bën fushatat me qironin. Okay. Para punës, nuk po flasim për ato 2, 5, 10 vota, po flasim për ato demokratë që janë ende në teren. Me qërë. Dhe nuk janë 2, 5 apo 10. Po flasim në një qytet dhe në një shtet që ti ke të gjithat pushtetet kapura nga Partia Socialiste. Bani mund të incizimin e Rion Veliajt në zgjedhjet e Federatës Futbollit, ta është vetëmi ishull që nga kam betur tha pa kapur është Federata Futbollit, na duhet edhe ky. Pra kanë të kapur çdo gjë. Kanë një makineri propagande që do të mbysë realitetin, megjithëse qytetarët banorët e Tiranës e vuajnë. Absolutisht e vuajnë çdo ditë realitetin e Tiranës, pra një qytet që është i pabanueshëm, i pajetueshëm sot për ta dhe i stresues çdo ditë jetës tyre, por kanë një propagandë shumë të madhe elektorale. Pra ti nuk je duke hyrë kundra një kundërshtari të lehtë përballë. Zakonisht. Nuk je duke hyrë me një diferencë komode votash, që s'ka problem ato 2, 5, 10 vota, edhe s'të duan. Pra është pragmatizëm kjo që thonë. Nuk është vetëm pa diskutim, sepse në fund ditës zgjedhjet janë aritmetik. Janë plus dhe minus. Po janë dhe frym. A mos ndoshta duhet ta pastroni pak frymën? Pikërisht pra atë thash pak më parë, që do jetë një energji e çuar në këtë drejtim për të bashkuar totalisht demokratët në bazë, dhe pastaj krah për krah qytetarëve të shkosh drejt fitores. E thash pak më parë që duhet një energji për këtë, por kjo energji fare mirë mund të ishte thjesht e drejtuar gjithë ke kundërshtari politik, pra nuk mund të kursej duke u çuar në këtë drejtim. Pa diskutim, po duhet punë. Njerëzit në këto momente në vlerësimin tuaj edhe personal, si një nga kandidatët e primarëve. Patjetër.
grupi Ali Bejaj, që më është grupi Basha, apo që mund të jetë grupi Bardhi, në këto momente po punojnë për interesin e tyre personale, apo për interesin e Erjon Velijës? Por asnjë përçarje nuk është për interesin e demokratëve dhe qytetarëve. Ta thashë në fillim, diskutime që bëhen për interesa individuale dhe nuk ka në fokus interesa qytetarë, përfundojnë si kjo që përfundojnë dje. Për kjo është pak për sigur. Kasmi? Kavjo, shiko që shpar ndodhëni. Shiko se cilë është situata dhe me shpar po merim i neve. Mund ka bërë për shtype se përse u shpaq zotria Alibeje, u shpaq pikrish dje, në lidhe me deklaratën për të bërë një loj për i dhëmë fund bisedimeve me pjesën tjetër të kolegve të Partisë Demokratike. E keni bërë këtë pyetje vetës pëse ndodhi dje? Kjo është pyetja, në fakt. Ndodhi dje, për mendimin tim, në kushte shumë të çuditshme, për arsye thjeshtë. Kryeministri është kapur një skandal i shumë të madh. Po. Kapur një skandalin e fluturimeve me çartër. Janë 10 milionë euro, mos mbi 20 milionë euro, të shpenzuar nga aparatet taksapaguesve, që shkojnë për udhëtimet çartër të këtij sultani që ka sot Shqipëria. Është një tasjellje me studimtarët e vendeve të dikushme të Afrikës. Dhe pikërisht në këtë moment, ku ndodhi një skandal i tillë, dhe ku gjithë vëmendja e opinionit ishte përqendruar për ditë me radhë ke këto udhëtime me çartër të këtij sundimtari që ka sot Shqipëria, shfaqet papritur ky zotria dhe thotë që përfunduan bisedimet dhe nuk arritëm konsensus. Ndërkohë që pala tjetër, ose palova që ishte pjesë e këtyre, bisedimeve ka marrë vesh nga televizori. Nuk dishte në dieni fare dhe kësaj që po ndodhte. Sot, jo më lartë se para 3 ditësh, ka ndodhur një tjetër skandal. Shqiptarët e përpukën energjin elektrike më shtenë se gjithë vëndet e tjera të rajonë. Ndërkohë që kanë bekim nga zoti që energjia prodhohet nga ujë. Dhe në këtë kontekst, unë i shofë gjdo lëvizje të këti grupi të vogël që është brënda Partisë Demokratike të koordinuar në mënyrë perfekte me qeverin dhe me regjimin. Nuk i shërbejnë Partisë Demokratike, nuk i shërbejnë demokratëve, janë lojra politike të cilat duhet marrin fund. Ka diçka që duhet ta kemi të qarë. Partia Demokratike nuk mund të bëjë kompromis duke shkelur parimet mbi të cilat është rritemeluar. Nëse bën kompromise duke shkelur këto parime, atëherë ka shkelur mbi veten e vet. Nëse i qëndron besnik këtyre parimeve, atëherë shpresat dhe shanset janë shumë të mëdha që të krijoj frym tek shumica e elektoratit. Vërtet, ne mund të humbim 2, 3, 5 apo 10 deputet, po është se duke ngritur frymën e cila bazohet mbi parimet e shenjta të votës që është themeli i demokracisë, ne mund dhe do të ngrem frymën tek pjesa tjetër e elektoratit, tek pjesa e elektoratit për ta thithur atë në votime dhe për të sjellë ndryshimin në Shqipëri. Zoti Kasmi, a është ky vendim final? Unë besoj që është vendim final, sepse nuk ke çfarë të bisedosh më në momentin që dikush që është pakis në parti thotë që do të uzurpoj siglën, do të uzurpoj vulën, do të marrë me gjykat flamurin, e tje simbolet Partisë Demokratike. Këtu kemi arritur në fundin e asaj që mund të mendoj. Prandaj, unë them që Partia Demokratike do duhet të ecë për para duke i qëndruar besnik atyre vlerave për cilat u rithemeluar. E qartë. Rikemi pak të fushata. Zotë Bogdani, duke cikur ndryshe nga primarit e tjera që kemi parë këto vitet e fundit në Partinë Demokratike, dy kandidatet kryesor le temi ose deri tani më të përfolur për postin e kandidatit për Bashkinë e Tiranës, nuk janë marrë me njërë tjetërin, duke cikur keni le temi një bonsens shumë perëndimor këtë herë, ndryshe nga herët e tjera që i qaseshit demokratëve me platformat tuaja qoftë edhe me le të themi ngacmimet e lehta. A është koordinuar më herët apo është qasja juaj natyrale edhe për faktin se keni le të themi një profil deri diku të ngjashëm me zotin Kolliçi? Profilet kanë mështypje ndryshme, por jemi të dy të shkolluar perëndim në Amerikë. Po disa gjë por bashkë i keni. Por Forumi Rinor i Partisë Demokratike. Po patjetër, të dy kryetarë nga Forumi Rinor dhe pikërisht është kam përshtypjen Forumi Rinor është një nga vendet ku zoti Kolliçi ka filluar karrierën e tij. Unë e kam ftuar në fushatën e 2007-s atëherë dhe më pas në fushatën e 2009-s e pastaj vjen me radhë, por është normale sepse gara është me kundërshtarin politik. Gara nuk është me njëri tjetrin. Me njëri tjetrin është për t'i treguar demokratëve
vizionin e gjithë secilit, programin deri diku në vijat përgjithshme të gjithë secilit, sepse programi më pas do vi pas primare dhe pas një diskutimi të gjerë me qytetarët e Tiranës, përveç se me ekspert dhe analist dhe njerëz të fushës. Dhe në këtë rast është pritreguar demokratëve se kush është kandidati që mund t'i sjellë fitoren dhe shansin më të madh për fitore demokratëve. Pra, kundërshtari politik është në fundit e Serion Velia, apo këtë do që të vendosi Rama? Po, ka kohë akoma, kështu që do në jemi herët akoma. Por, pavarësisht kësaj, kështu që është normale që tjetë etike, sepse në fund të ditës ky proces primarësh është shumë i rëndësishëm nëse zhvillohet në mënyrë sa më etike, sa më korrekte dhe sa më saktë. Sepse ne duhet dalim akoma dhe më të bashkuar nga kjo gjë, pra akoma me më shumë energji nga kjo gjë. Nuk e kemi luksin sot që të dalim. Nëse Kolliçi kandidat ju nuk e kemi luksin patjetër që të gjithë do punojmë kundra Edi Ramës. Nuk e kemi luksin sot që të humbim asnjë vot demokrati, duke pasur një proces që nuk është i mirë. Kështu që dhe ruajtja etikës, bërja e fushat me norma dhe standarde i shërben këtij procesi. Dhe un kam një bindje që nëse ky proces bëhet mirë dhe sakt, jo vetëm ne dalim shumë me shumë energji para demokratëve dhe qytetarëve të Tiranës, por në Shqipëri vendoset një standard shumë i rëndësishëm për të ardhmen, për forcat politike, sepse ka shumë skeptik sot për primaret që thonë Shqipëria nuk është, shoqëria shqiptare nuk është ende e pjekur për këtë gjë. Kemi shansin ta tregojmë që e kemi arritur këtë stad. Pra Partia Demokratike ka shansin të vendosi një standard të ri në sistemin politik shqiptar. Kështu që është afërmendsh kjo mënyrë, pra gara në fund ditës për ta mbyllur është me Erjon Velien apo kundërshtarin përballë, jo me kolegët që janë krah. Ju mendoni gjithashtu si kolegu juaj që Erjon Velia është një kundërshtar i lehtë për të mundur? Edhe pse kjo shpreha e zotit Kolliçi, le të themi, e ka ndarë pak opinionin publik. Po nuk mund të thuash për kundërshtarin që është një kundërshtar i lehtë për të mundur, pa diskutim që ngarë shkohet me bindjen për të fituar, dhe unë jam i bindur që në Tirana do të fitohet, Tirana do t'i kthehet qytetarëve të vetë, por zoti Velia, siç e tham përpara, është një kryetar bashkie që ka treguar ndër vite që është shumë i korruptuar. Ka të gjitha pushtetet e mundshme sot në dispozicion. Ka fituar terren, le të themi. Pa diskutim, është në fushat elektorale, ndërkohë që ne flasim dhe po vazhdojmë procesin tonë të primare dhe vazhdojmë të diskutime telenovelat se si do shkojnë gjërat. Por, i ka treguar qytetarëve të Tiranës që çdo fjalë që nxjerr bën të ndryshmen. Në 2015 tha, do mbahem mend sekretari i bashkisë që ndërtoi më shumë parqe, ndërtoi vetëm parqe dhe jo kulla. Ndërkohë, shkatroi parqe dhe ndërtoi vetëm kulla. Firmos zotëria në fjalë, firmos 100 lejë ndërtimi në muaj. Është e tmerrshme. Por megjithatë, un kam përshtypjen që bolli ka humbë velia e kohë qytetarëve të Tiranës, secili banor i Tiranës, demokrat, jo demokrat, i djathtë, i majtë, pa parti, i partisë lirisë, i partisë koalicionit, i partisë tjetër, secili e vuan për ditë Tiranën. Velia i humb kohë dhe para njerëzve në trafik çdo ditë, kështu që nuk kemi pse t'i humbim, më fal, nuk kemi pse t'i humbim kohë televizive për mendimin tim të paktën. Duke u marrë me Velien. Ajo që është e rëndësishme, një sekond, ajo që është e rëndësishme është që njerëzit duan të dëgjojnë zgjidhje. Se si do të zhbëhen këto gjëra, se si do rregullohen këto gjëra. Por që thua që është një garë lehtë, kundërshtari lehtë për mendimin tim. Më falni. Nuk është kështu, është një garë e vështirë, çdo garë është e vështirë. Çdo sfidë është e vështirë, por ajo që është e rëndësishme është fakti që është një sfidë që mbyllet me sukses, mund mbyllet me sukses dhe do të mbyllet me sukses. Zot Bogdani, në ligjëratën tuaj, do donim të dinim në vlerësim dohet sigurisht edhe për zotin Kasmi kjo pyetje. Çështja është që ju duket sikur jeni i fokusuar tek strategjia e gabuar e zotit Veliaj në menaxhimin e qytetit, ndërkohë një pjesë e qytetit, le të themi, dhe opinionit publik është fokusuar tek aspekti konkret i korrupsionit, nëse Erjon Veliaj e ka përdorur pushtetin e tij në krye të bashkisë për të korruptuar dhe për të korruptuar. Pra, aspekti konkret. Nuk është strategji, nuk po fokuso, më fal. Keni ju një ndarje, bëni ju një ndarje të tillë? Erjon Veliaj është dashakësisht i paaft apo konkretisht i korruptuar? Po flas, nuk ka një ndarje dhe nuk e shoh ku është këtë strategjinë e gabuar të mirëqeverisjes Veliaj. Po flas në publik. Po pra, s'ka strategji të gabuar të mirëqeverisjes Veliaj, ose keqeverisjes Veliaj. Ka një strategji të korruptuar. Okay. Momentin që ti thua nuk do ndërtoj parqe, nuk do ndërtoj kulla, por bën këtë gjë,
Kjo nuk është strategjia e gabuar, kjo është thjesht një mashtrim që bën. Po Ramon kishim 20%, ky ku i merr lekët? Si i merr lekët? Kjo do ratë. Atë e ka spaku në dorë dhe kanë përshtypur para dy ditësh e thirrë një Bashakën, po. Drejtuesin e Bashkisë Tiranës që ka lidhje drejt për drejt me këtë gjë, kështu që besoj drejtësia vonon për nuk harron, kështu që besoj që i kanë mjetet për ta zbuluar se ku i merr, si i merr dhe sa merr. Ajo që është fakt është sot qytetarët e Tiranës e shohin sa herë hapgohen. Është duke gënyer, duke mashtruar, sepse ndryshe thotë dhe ndryshe bën, dhe pa diskutim që gjithë kjo gjë bëhet për korrupsion, pse për çfarë bëhet? Jetën njerëzve nuk ja lehtëson, jetën njerëzve ja vështirëson. Tani për çfarë ngrihen kullat në Tiranë? Ke 1.6 miliardë euro në Tiranë që vinë në ndërtim nga kompani, që nuk e justifikojnë burimin e tyre të ardhurave. Është një studim i revistës Monitor. Jo. Edhe një herë. 1.6 miliardë euro të investuara nga kompani që nuk e justifikojnë burimin e ardhurave. Kredia është burimi i justifikueshëm i të ardhurave. Pra është lek i pisët, që është lek korrupsioni, është lek droge, është ndragheta, siç del nga përgjimet e bëra publike në disa televizione, sepse jo të gjithë po e publikojnë këtë gjë. Kështu që në këtë rast kjo është shumë e qartë. Por ajo që po thoja është nuk kemi pse të merrem duke humbur kohën me velien. Duhet i themi njerëzve zgjidhje se çfarë do bëjmë për velien. Dhe zgjidhja e parë është të heqësh të njëri që është i korruptuar, dhe të cilësh njëri që është një model, që është me integritet, një model që punon pastër. Të heqësh këtë njëri që është i papërgjeshëm ndaj qytetarëve, sepse përgjegjësia e tij është vetëm ndaj një grushti të vogël biznesmenësh, dhe të cilësh dikë që kanë fokus te prioritet oligarkësh, biznesmenësh e gjitha, dhe të cilësh ata që kanë fokus qytetarët dhe respektin ndaj qytetarëve. Pra nuk është sfida e arshme thjesht për të heqë velien dhe për të cilë dikë tjetër, është për të heqë këtë model të keq dhe të cilë një model pozitiv të mirë, sepse nuk është rëndësishme vetëm për Tiranën, është rëndësishme për ato që do ndodhin në Shqipëri më vonë, pra ndryshimin Tiranë si ndryshimin në Shqipëri. Kasmi, ndjes edhe një moment fundit për ta vazhduar deri në fund logjikën me zotin Bogdani. Me këta biznesmen të përfolur për lidhjet e tij me zotin, për lidhjet e tyre me Ramën dhe Velien, a do të bashkëpunoni? Do të jetë Tirana një qytet ku ata do të vazhdojnë të bëjnë biznes, do i mbarojnë me qetësi kullat, katet, shtesë, lehet, apartamentet, metrat katror? Ore, katë pa lehet, katë shtesë, ty të hynë në burg, nëna 70 vjeçare para 3 javësh në Shkoz, për një gardh hekuri. Ta mori të arrestoj policia e Tiranës. Në nart, një tjetër 85 vjeçar. Një njëjta histori. Në nart, po ke histori pa fund të tilla, por rasti më i freskët është 74 vjeçarja në Shkoz, për një gardh hekuri, për një mbajtse hekuri. Ndërkohë i kanë mund qendër Tiranës, ku hap drejtaren kryetari i bashkisë, i ke katet pa leje. Ju sa do i bëni këto katet? Për katet pa leje janë pjesë e hetimit të spakut. Duhet të fillojnë, janë për prokurori dhe deri më sot ti nuk ke asnjë prokurori nga zinxhiri. Nga inspektori që duhet ta kishte gjurmuar e deri ke kryetari i bashkisë që nuk duhet ta kishte lejuar. Kështu që në radhë parë janë për spak. Në radhë të dytë nuk ka nuk është se ta njerëz do punojnë pa diskutim. Problemi është se ku punojnë. Do i japësh lulishtën që kanë mesi Tiranës për të bërë kull? Jo. Sepse po i heqin lulishtën një hapësirë publike qytetit. Për sa kohë janë gjërat brenda rregullave, brenda ligjshmërisë, brenda asaj që thash, respektin ndaj qytetarit, jo ndaj këtyre biznesmenëve dhe oligarkëve, gjërat funksionojnë sakt. Por pse janë probleme sonë Tiranë? Sepse ty kullat nuk është problemi kullave vetvete. S'ka asgjë të keqe, më ndërtoi kullat, ndërtoi dhe 100 kate po deshe, po i patë parat për ta bërë. Po mos ma bëj aty ku janë hapësirat publike të fëmijëve, ku janë lodrat e fëmijëve, mos ma bëj aty ku është lulisha e fundit që i ka ngelur këtij qyteti. Mos ma bëj ke parku i liçenit që laj thaj është i vetmi park sot në Tiranë. Po të shkosh ke liçeni sot dhe të pyesësh njerëzit që dalin për vrap, dalin me qen, dalin me biçikletë. Nga ke ardhur, njëri thotë ka marrë nga Alliesi, tjetri nga Lapraka, tjetri nga Shkoza, tjetri nga Don Bosco, pra kanë ardhur nga gjithë Tirana. Pse? Sepse laj thaj një park liçeni ka. Dhe atë park liçeni ti fillon e kafshon pak nga pak, pak nga pak, kull pas kulle. Ky është problemi i modelit korruptiv të qeverisës, sepse nuk ka asgjë të keqe ta zhvillosh qytetin. Do të marr një shembull. Pak do çik tritol këtyre kullave. Do të marr një shembull. Ke Parisin. Që i kanë në periferi kullat? Nuk i kanë periferi, i kanë në vazhdimësi të bulevardit kryesor. Pra ke Parisin. Absolutisht. Po merr bëj atje një që kanë zhvillon një zonë të re, mos i merr frymën zonës ekzistuese. Dhe për ata që thonë që pronat duhet zhvillohet, pa diskutim pronat duhet zhvillohet, ka një koncept të transferimit të intensitetit. Pra ti mund ta kesh pronën në zemër Tiranës dhe do ta zhvillosh se është prona jote, vlen shumë, por
për të mos ta mbytur qytetin, mund ta zhvillosh në këto zona të reja dhe ty ai intensitet, ajo pronë të transferohet praktikisht në letër. Është një koncept shumë interesant në urbanistik. Dhe kështu ti jep frymarrje qytetit, i jep mundësi njerëzit për të zhvilluar pronën dhe e zhvillon qytetin me një perspektivë për të ardhmen jo sot për sot. A keni një koment, zoti Kasmi, sigurisht për çështjet që ushtrohen deri tani, nëse keni nevojë mund t'ja riperifrazoj disa nga ato. Jo, jo, dëgjoj me vëmendje Gertin edhe juroj suksese në garën e primareve. Është marr shumë kohë me Tiranën, është pari Tiranës, është lindur, rritur në Tiranë dhe e njeh shumë mirë Tiranën dhe problematikën siç e njohim edhe ne të tjerët. Por të ndarësh që ai aspekti që tha Gerti që këtu janë pastruar 1.6 miliardë euro sipas raportit ndërkombëtar me ndërtimet, me ngritjen e pallateve dhe kullave. Jo, është një pikë se temi shumë sensibil tek qytetarët. Se çfarë do ndodhi nesër me atë që Partia Demokratike do nxjerrë kandidat për kryetarin e bashkisë, cila do të jetë orientimi i tij në lidhje me këto ndërtime? A do të vazhdoi betonizimi apo nuk do të vazhdoi? A do ndalet apo do të kemi po prap leje me të njëjtën ritëm? Janë disa tematika të cilat unë shpresoj të dëgjoj në garën e primareve nga kandidatët për kryetar bashkie. Por duhet kemi parasysh se këtu është një betejë që është mes një qeverie, mes një pushteti që është lidhur me mafian dhe një opozite e cila nuk ka asnjë instrument tjetër që të arrijë suksesin vetëm duke shndruar këtë betejë, një lloj betejë politike ndaj të dy komponenteve, si qeverisë, binomit qeveri-mafje. Në lidhje me lejet e ndërtimit, unë do të doja të sugjeroja, ndoshta nuk jam edhe i saktë, por këto leje ndërtimi, duke pasur parasysh që shumica bëjnë pastrim parash me kullat dhe me ndërtimet, do të ishte shumë e nevojshme dhe shumë e rëndësishme që kandidatët për kryetar bashkie të opozitës të mendonin dhe të diskutonin nëse do të ishte e favorshme vendosja e një vettingu për çdo ndërtues i cili kërkon lejet e ndërtimit në bashkinë e Tiranës nesër kur ajo të mos jetë më nën kontrollin e veljet dhe trans. Mendoj që kjo është shumë rëndësishme, një lloj vettingu duhet bëhet për çdo ndërtues i cili kërkon lejet e ndërtimit, sepse këtu nuk pastrohen vetëm paratë e mafias vendase, këtu pastrohen paratë e mafias italiane, këtu pastrohen paratë e mafias ndërkombëtare. Është kthyer një kazan. Tirana i pastrimit parave pikërisht sepse është bërë sot vendi më i pajetueshëm dhe më i pabanueshëm për shkak të këtij betonizimi. Prandaj unë them se ai pyeta për pak territor zotin Bogdanin. Mordon? Da e pyeta për pak çështje tritoli ose nuk e di fadroma zotin Bogdanin. Do duhet për të arritur aty them do duhet ishte një opsion i diskutueshëm, i propozueshëm pikërisht vettingu ndaj ndërtuesve. Shumë prej tyre nuk i kanë mjetet siç tha dhe Gerti të ndërtimit të këtyre kullave dhe megjithatë ka nevojë për vetting, kam përshtypjen janë institucionet që merren me atë punë dhe që verifikojnë lirshëm. Ka besoj nevojë për vetting dhe kjo është një ide shumë e mirë që duhet parë dhe duhet diskutuar. Një hap i parë i kësaj të Bledi, për mendimin tim është pa diskutim, për mendimin tim nuk duhet lejuar që në Bashkinë e Tiranës, por qoftë në përgjithësi, po sidomos në Bashkinë e Tiranës, me që po flasim për Tiranën, nuk do ketë asnjë kompani të regjistruar offshore ose me ortak të regjistruar offshore që do marrë 1 cent punë publike në Tiranë. Dhe ky është një premtim që do bëj nga kjo studio sot, nëse demokratët më japin besimin për të qenë kandidati i tyre dhe më pas demokratët dhe qytetarët e Tiranës më japin besimin për të qenë kryetari i bashkisë së Tiranës. Okej, okay. Tani ju kishit një koment, kam përshtypjen në sajt akoma të qendrimit, vetëm për këtë kishin. Po, sepse është një hap shumë i parë. Pra, siç e thash pak më parë, duhet ndryshu modeli i qeverisjes. Nga një model i korruptuar në një model transparent, nga një model që vetëm gënjen në një model që ka integritet, sepse vetëm kështu ndryshohet mirë qeverisja e qytetit. Dhe për dhënë një shembull konkret, duke u nisur nga ajo që tha zoti Kasmi, një gjë që është shumë e rëndësishme, sepse paratë, përveç se kjo është dhe paratë e korrupsionit, sepse hajde merre vesh ti se i kujt është offshore i regjistruar, mund të jetë vetë punonjësve të bashkisë ose administratës, drejtuesve të administratës, se punonjësit nuk i lënë të bëjnë gjë. Pra në Bashkinë e Tiranës nuk do ketë asnjë punë publike të marra për kompani në offshore. E njëjta gjë duhet të jetë edhe për lejet e ndërtimit, për mendimin tim. Dakor, zoti Kasmi, zoti Bogdanin, faleminderit. Faleminderit. Elem pak në publicitet, miqtë dashur, dhe rikthehemi pas pak.